Namazi i xumas paraqet një rast të shkëlqyer për freskim shpirtëror dhe mirëmbajtjen e një balance perfekte në mes të jetës shpirtërore dhe asaj trupore të njeriut. Ndaj, për këtë arsye, falje e saj është një rast për të mos u humbur nga një musliman i devotshëm. Në xhamin e re të Durrësit, besimtar të shumë të islamit kanë falur namazin e së premtes. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të tejmbushura gjatë orëve të drekës me besimtarë të gjitha moshave e që në këtë ditë kryejnë lutjen më të rëndësishme të javës. E xumaja është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi jep besimtarëve emocione të paharruara. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e Islamit janë falur për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturi mes njerëzve. Ashtu si kurse është bërë tradit prej kohësh, edhe kjo e premte të imbushi me besimtar të gjitha moshave mjediset e këti vendit të kultit islam. Si pas besimit musliman, dita e së premtes, ose e thënë ndryshe dita e xumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarve për këtë ditë u duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë.